Përshëndetje të gjithëve. Sot do përgatisim një kek pa sheqer, pa miell, por do ketë dy moll tërshër, qumësht dhe vezë. Pa mburko filloj me njërë nga puna. Do punoj me një blender, por në fillim do grim dy moll. Janë moll të kuqe, i pastrojmë nga këto farat në mes edhe nga lëkura. Më pas e presim në pjesë të vogla dhe i vendosim në blender. Kështu do vazhdojmë radhë me të dy mollët, duke i prerë dhe duke i vendosur në blender. Mollët i kemi gati, shtojmë në blender edhe dy vezë. Do shtojmë 150 ml me qumësht, jo gota plot me qumësht. I vendosim në blender dhe pulsojmë derisa mollët të jenë bluar plotësisht. Shtojmë një bustin me vanilje. Këtu kam diku te 120 gram me tërshër, është pak më shumë se një gotë e ujit me tërshër, gotat janë 250 ml. Masa e qita është kryer kremose. Vazhdojmë të shtojmë një majluke me sod buke. I bëjmë përzierje për 1 minut. Të shtojmë 2 lukë të qelës me vaj ulliri. Dhe përvërsi i fundit që do i shtojmë këti keku, janë 2-3 lukë të gjellës me grimca çokolate. I bëjmë një përzierje me lukë. Përgatisim tavën, e lyejmë me vaj ulliri. Dhe më pas do t'i shtojmë pak tërshër. Tava është gati. Vendosëm edhe në fund të tavës tërshër. Pak nga pak të fillojmë të shtojmë brumin e përgatitur. Si e shikoni, nuk është brum i hollë, por dhe jo i trash. Vazhdojmë të shtojmë sipër sërisht grimca çokolate. Është një kek u holl, ndaj nuk kërkon kohë të gjatë në pjekje. Vetëm 20 minuta kërkon pjekje në 170-180 gradë. Gjithmonë pjekja varet edhe nga furra juaj. E vendosim direkt dhe në furrë. Është një kek që nuk i shtuam fare sheqer. Kjo është gjendja e kekut të sapo pjekur, ka marrë ngjyrë perfekte edhe kunja e dhëmbëve del e pastër. E kthejmë në një pjatë, kur e lëmë të ftohet, atëherë kthehet me lehtësi. Nëse doni për t'i shtuar dekorin, mund t'a pudrosni edhe me sheqer pruhur, por unë nuk do t'i shtoj fare sheqer këtij keku. Për mua ky kek është nga ato kekët që e konsumon dhe pa të vrarë ndërgjegja. Si e thash dhe në fillim të videos, është një kek pak kalorik. Ja edhe gjendja e brendshme e këtij kekut. Jo vetëm që është i bukur, por dhe i shëndetshëm. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.